Rusia u ofrua të ndaj luftën në Ukrainë me kushtin që qeveria e Volodymyr Zelenskit të ishte dorë nga ambicia për të bashkuar NATO-s. Kështu raporton Kiev Post që citon kreun e delegacionit Ukrainas në bisedimet me Moskën, David Arakamia. Sipas tij, propozimi kishte ardhur në pranverën e vitit 2022, në fazën e parë të luftës në kufirin e Ukrainës me Bielorusin dhe në Turqi. Siç mësohet, Rusia kishte kërkuar që Kievi të nënshkruante një marrëveshje për ruajtjen e neutralitetit ushtarak, por se pala Ukrainase nuk ishte pranuar, në mungesë të garancive të sigurisë. Nuk besonim se rusët do të bënin atë që thoshin. Nënshkrimi një marrëveshjeje pa garanci sigurie do ta linte Ukrainën të cënueshme ndaj një inkursioni të dytë, pasi do të jepte Rusisë mundësi të rigrupohej dhe të përgatitej për një val të re agresioni. E ndërsa negociatat e asaj kohë u mbyllën pas një rezultat, fati luftës në Ukrainë vjen të përcaktohet në fush betejë prej gati 2 vitesh. Rusia ka sinjalizuar se synon të ashpërsojë ofensivën në prag të dimrit, duke shënjestruar sërish infrastrukturë energjetike. Sulmet janë intensifikuar gjatë javëve të fundit me Kievin që përjetoi të shtunën, atë që autoritetet e cilësuan si valën më të madhe të sulmeve me dronë që prej fillimit të luftës. Orët e fundit forcat ruse sulmuan 6 vend banime në territorin e Sumit, ku raportuan 142 shpërthime. Me synimeve për një mobilizim të dytë, Rusia po përballet me mungesa të theksuara në radhët e ushtrisë dhe me vështirësi të mëdha për rekrutime. Sipas një sondazhi të kompanisë Russian Field, 58% e anketuarve kundërshtojnë idenë, ndërsa vetëm 32% e mbështesin.